Dhe më më, pse ta dhe shumë, çfarë po me tepër të më? A ke qenë mirë? Për zotën një dhe nga manku. Shyqyr, shyqyr, me pas shnetin se... Unë mirë, shtu më laq, s'kam leviz hala. Ha, ça thot Laçi? Mirë, burë. A ka lek? Ku ka lek më laq e burë më zajzi, të unë burë. Që thuj, për që një të dhe lek, si merë në rrugë? Në dyqanet e florinjve hap janë, kanë punë, po lek s'i kam pa kun unë për zotin, ja. E, çunat mirë ka në Laç. është e vërtetë. Qa bone ti, a ke dalë me edhe shpije? Pra, në ka sa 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 shpije sa 4 orë në ditë më janë, mo, ja vjen ta. Obligo dy mora. Po. Më në në zonës tonë. Jo, 4 orë në ditë, më pa tjerat janë 18 janë shumë, e 20 orë në shtëpi. Aha. A ti pa, dhe të nësën të mësit, ara shtëpia më, por po 4 orë i ke. Po pra, e kam parasysh. Po, po janë nga prej kur je me familje kështu t'i lanë dorë. Kurse mu më kanë pas lanë që isha me obligo dy mora, po në qoftë se do, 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 do ishte puna me kalu qytetin, fjala vje për shembull se jam në Torino, fjala vje që do ta kaloj Torinon, me shku për spitala për, për një gjo shumë të madhe, do merrsha leje natë para. Po. Pa hika këtë, I pjerdhëm ta unë arën, i hypa taksis, hika këtë, unë e djega, e prisha. Zëna, zëna pra se e pagun, unë të pagu edhe zëna të vjetra. E, e pagujta, e pagujta, 5 muj burg. Mm. Të po, bashkë. Të thoj, ti si ke kenë? Pasha zotën veç të net, as që lloj ndryshimi, siç na ke lanë, qështu na gjen, unë ti e di se mund të kesh pa shumë ndryshime, po unë s'bën ndryshime, të unë qaj i njëjti jam, as kam qef mu kap me kanë, as mu përzi, as mu fut me grupe, as... Jo, edhe ti pas ke ndryshu, po, ti bëllë shumë tut ke qenë, po më shumë tut ke të më duk. Po por, po për se për qatë punë, deshe me ta thonë unë, po harrova, po. Me pak fjalë, mirë, mirë, mirë jena. Po i pak kush se ra dikush ziles, po Hajde. Po se, sa shkot për siguri. Inshallah se janë karabinierë që si i kam bezdi ku i shoh rrobën. Denis ty të zotë. Ne moj hacker. A je hacker ti? Ja. Ti hacker? Ja. Po si rrin TikTok ti po kanë hacker? Po jo, e pa që shtu kam rezistu se s'kan pas çakmak të fort me m'djeg, se e kalçuk jam unë. Dhe kam tentu me djego hacker? Oh, shumë. Bravo. Ça, ça të ka, s'ke lëviz fare në për Europë? Jo, pra do lëviz edhe pak. Sa të shkosh? A në Francë ka mundësi? Në Francë, a? Ja, 45 minuta larg me, me, me Gjenovën do jem, se janë ka Nica, shkoj unë verës. E po, Nica, Nica, Nica është veç se ka siguri të lartë, se kanë pa në ashtu në një. Ta ketë sigurinë e lartë, ta ketë se Pra, ka, ka sigurinë e lartë shumë. Do me thonë edhe dënimet i ka ma të rënda se qytetet që është krejt Franca. dy vjet e gjysë u bon vëllai im mren, hala s'ka.